Nadezhda Alilujevën, zonjën e parë të shtetit sovjetik, e vranë me 2 plumba pas koke. Në ato dita carta të nëntorit në vitin 1932, mira njerëz i dhanë lamtumirën e fundit. Ceremonia mortore mund të krahasohej me ato të mbajtura për vdekjen e perandoreshave ruse. Vdekja e papritur e gruas 30 vjeçare u mbulua nga misteret. Ajo ishte 23 vjeçe, më e vogël se bashkëshorti i saj, Josif Stalini, dhe u martua në vitin 1919. Ishte gruaja e dytë e diktatorit rus. Natën e ndarjes nga jeta, Nadezhda bisedoi me zyrtarë të lartë të shtetit dhe të partisë, si dhe me gratë e tyre gjithashtu. Atëherë, cila ishte arsyeja e vërtetë e vdekjes së parakohshme të gruas së re? Vrau veten, e vrau Stalini me dorën e tij, apo u qellua nga truproja e këtij të fundit? Edhe pse kishin lindur 2 fëmijë, një djalë dhe një vajzë, Stalini shkonte gjithmonë më shpesh në vilën që kishte në Zubalovo. Atje e kalonte natën me aktore dhe balerina të reja. Nadezhda ishte në dieni të tradhtive të së shoqit dhe ishte shumë xheloze. Me sa duket, ajo e donte vërtet Stalinin, ndërsa ky i fundit e përbuste, e tallte dhe poshtronte në sy të tjerëve. Kur studionte në një universitet të Moskës, Nadezhdës i garantonin sigurin 2 agentë sekret të maskuar si studentë atij fakulteti. Po cila është e vërteta e 8 nëntorit 1932? Në mbrëmje, Stalini pati një zënk publike me Nadezhdën dhe e goditi atë me ushqimet që ndodheshin në tavolinë. Një poshtrim i tillë para disa qindra njerëzve të pranishëm e shokoi gruan. Ajo u largua menjëherë nga festa dhe shkoi në dhomën e saj. Pak orë më vonë u gjete vdekur. Trupi i saj i pajet i shtrirë në dyshemen e dhomës që ndronte mbi një pellg gjaku. Ajo kishte lënë një letër të shkruar me dorën e saj, por atë e zhduku Stalini. Mjekët që kryen ekspertizën deklaruan se ajo ishte qelluar nga një distancë 3-4 metra dhe spranuan të firmosnin variantin e vetvrasjes. Kjo u kushtoi jetën kohë më vonë. Ata u ekzekutuan në rrethana të paqarta. Zvjetlana, vajza e Stalinit dhe Nadezhdës, u fut në ambasadën amerikane të Indisë dhe më 21 prill të vitit 1967 me një avion të linjës ajrore zviceriane mbriti në aeroportin John Kennedy të New Yorkut. Ishte 41 vjeçare. Para gazetarëve që e pristin me mikrofonat në duar, ajo deklaroi: "Për mua nuk ka kapitalist dhe komunist, por thjesht njerëz të mirë dhe të këqinj, të ndershëm dhe të pandershëm. Më vjen keq për nënën time. Më mirë të ishte martuar me një marangos sesa me një politikan si Stalin." Faleminderit.